Tu në Shqipëri dhe është kapur flagrancë për vjedhje votash, për ose për manipulim votash, nuk po flas për figurën, po flas për simbolikën ose për atë që profeson zoti Beleri në agjendën antikombëtare për Shqipërinë. Nuk besoj te kjo deri te kjo gjë. Okej, këtu do të falenderoj për komentin, pra këto ishin pamjet ku Beleri e ndjek në një moment kur protestuesi pas e ka qelluar, e ka hedhur ujë, ka lënë sërish rrugën, pra duket i vendosur anëri personi për të kryer këtë akt dhe do ta çojë deri në fund. Do ta çojë deri në fund dhe që i derdhe një shishe kos. Pastaj simbolikës sa ajo sa kosi nuk. Okej, rikthehemi zoti Qefalia tek opozita. Tani ju diskutoni gjithë projektet, por në parlament nuk kemi parlament normal. Kemi buxhetin që është ligji më i rëndësishëm që parlamenti miraton në vit, që pritet miratohet deri në datë 2 dhjetor, mos gabo. Sepse ka debat një për buxhetin sepse ku të vitin e kaluar. Kemi ndërkohë kemi këtë situatë në parlament, kemi edhe mosbindjen civile sot. Tani sa shqetësimi juaj të dy gazetarëve dhe juaj dhe i zotit Bala është normal që sidomos çështjet e buxhetit janë çështje shumë të rëndësishme. Është gjëja më e rëndësishme. Janë çështje fleksibile, të cilat ka ndjeshmëri edhe tek qytetarët, madje edhe tek qytetarët e thjeshtë, sepse kush do të di ç'do ndodhi në qytetin, në zonën, në qarkun e tij. Ju vjen për shtat, do ishte në shumë. Ju vjen për shtat apo jo? Sepse jo, absolutisht, nuk kemi asnjë diskutim, kaloni çfarë doni ju. Në pamjet parë krijohet përshtypje që mazhoranca e kërkon këtë. Më besoni që nuk është e vërtetë. Sepse unë jam deputet me përvojë dhe unë do doja që pikërisht për çështjet të cilët kanë ndjeshmëri dhe fleksibilitet të ketë debat, sepse edhe unë si përfaqësues i mazhorancës ditë u them qytetarëve të mi që çfarë është bërë dhe çfarë do bëhet. Por mënyra se si e ka zgjedhur opozita ta bëjë këtë oponencën është në të drejtën e saj. Mira do ishte që debati të zhvillohesh edhe në komisionet parlamentare, të zhvillohesh edhe në sallën e kuvendit, sepse pikërisht për këtë funksionojnë këto institucione. Siç e thatë dhe juve, nesër është konferenca e kryetarëve, e cila do të prezantoj dhe do të miratoj një kohësisht dhe agendën se si do zhvillohet gjithë buxheti, se si do kalojnë të gjitha halkat. Dhe është parashikuar, do shta paraprakisht, po do bëhen prezent në vendimin nesër, që nga datë duke filluar nga java që vjen, ne do fillojmë të merremi me buxhetin, madje do kemi datën e votimit në parim e cila është parashikuar data 18 dhe data 19 dhe votimin e në përnend me datën 2. Pra, gjithë kjo etapë, gjithë kjo periudhë duke filluar nga fillimi i muajt deri në muajin tjetër do jetë një etapë shumë e rëndësishme ku do të diskutohet për buxhetin. Po si do procedohet? Po nuk ne i bëjmë ftesë opozitës e cila të jetë prezent, të kundërshtojë, madje të sjellë, sepse nuk është vetëm thjesht opozita për të kundërshtuar, por është edhe thjesht për të sjellë opinionet e saj lidhur me buxhetin, për të ofruar alternativa. Pastaj janë qytetarët që vendosin nëse kjo mazhorancë ka bërë mirë apo do besojnë propozimet që vijnë nga opozita. Ane? Opozita ankohet për transparencë, po është e para e cila e prish atë, si thuash, në qoftë këtë harmoninë e brishë që ka kuvendion. Kryesisht është e para që bën e bllokon foltorën kur vjen puna, jo vetëm te buxheti që pretendoj se ashtu do kaloj dhe puna buxhetit. Si shkaloj vjetu? Je bindur që do kaloj në 5 minuta? Ndoshta edhe çik më tepër për hir të presionit që kemi bërë ne në media, mund të shkojë edhe 10 minuta, por nuk jam duke bërë mirë, jam dakord me ta. Dhe raportin e KLP-s e evituan. Pra ishte një absurd që raportin e KLP-s e ndalon të opozita dhe kryetari i KLP-s e falenderon të qeveria për punën e bërë. Pra kjo ishte të thuash absurde. Besoj se kështu do vazhdojmë puna në kuvend, sepse agenda e tyre është shumë e qartë. Agenda e tyre është kjo protesta. Po, sot ndarke, ka një agendë, nëse s'do ta konsumoj. Patjetër, që ndrojnë protesta, patjetër, tek mosbindja. Mosbindja politike, mosbindje civile s'ka, aty s'ka si civil, është një mosbindje politike, pra janë ca antar të Partisë Demokratike, pjesëtar, kanë ato i tharë të vetë, kryesisht që shkatrojnë apo djegin me Molotov, por këtë e bëjnë funksion të asaj agendës, si kur se thamë që është agenda kundër SPAK-ut, agenda për të quajtur hetimet e SPAK-ut, ose akuzat e SPAK-ut, që nëse pasese thonë që ne jemi të dënuar politikë. Pra, ne po na akuzojnë, ose zotria është i manipuluar, është Vegël e Ramës, këtë janë gjitha, drejtësia menaxhohet nga Sorosi, të gjitha këto retorika politike që është përdorur momentalisht nga opozitën, më çon të mendoj se opozita ka pas gjatë gjithë kohës një agjend politike
për treguar për dal heroin nesër pas nesër tek mbështetësit e tyre se kanë qenë të dënuar politik. Do të valia një koment për mosbindjen civile sot. Shiko, opozita në përgjithësi protestojnë, në çdo vend protestojnë. Mbështetësit e tyre. Protestat edhe ju në opozitë keni protestuar, keni bërë grevë, protestat në çdo vend demokratik janë të shëndetshme, por është ajo që thot me drejt zoti Bala, kur protestat pastaj bëhen të dhunshme, kur protestat nuk kanë efekt thjesht për të informuar opinionin publik, pastaj humbasin dhe rolin dhe misionin e tyre. Nuk mund të flasësh për mosbindje civile, protesta që zhvilloi me datën 7 mos gabohem, ku vajt tek subjekti politik për të goditur një partije politike, është në sens, apo për të kryer veprime zjarrvënie. Të gjitha këto nuk është, unë nuk arrita kuptoj, do më thënë, se një farë mënyre, edhe tek vetë militantët e Partisë Demokratike ose votusit e saj më sakt, nuk është se jep në një impact pozitiv, por kundrazi i bën ato që të jenë disi më të rrequr. Gjithsesi në agendën e Partisë Demokratike janë të tjerë personat të cilët vendosim, Partia Socialiste ka një agendë të saj, agendën për ta çuar Shqipërinë në Bashkimin Evropian, dhe ne po bëjmë gjitha përpjekjet dhe jemi në kontakt me qytetarët. Pasi gara elektorale nuk është shumë larkë, ne do ballafaqohemi dhe mirë do ishim të ballafaqoheshim me alternativa, cila janë alternativa të cilët besohen më shumë të qytetarët, dhe në fund fare të vendosen qytetarët dhe verdikti i tyre të ishte përcaktues në qeverisjen e vendit. Zotë Qefalia, shumë faleminderit. E vlerësoj shumë që erdhën studios, se di që keni angazhime në kuvend në Komisionin e Sigurisë. Faleminderit shumë që ishe pjesë e kësaj bisede. Anër Bara, gjithmonë kënaqësi. Juroj dyve një ditë sa më të mbarë.